sot kemi të ftuar në podcastin e radhës mjekun tim, menaxher prej shumë vitesh, Sokol Haxhia. Kolo, mirë se erdhe, faleminderit që gjetë kohën. Mirë se gjeta dhe erdhe gjithë qef. Rosh, për vitesh jeton në Itali, Kolo? Po. Po, para se me shku të Itali më thuj që se ke qenë I rritë të moshat e Partizanit. Po, po. Kam fillu 10 vjeç të Partizani dhe kam luajtë deri para se të nisesha për në Itali në 91-shin. Kemi qenë me grup, do me thënë, nga këto më që më bo futbolista Igli, kena qenë tek 72-shat. Po. Morën me 71-shat kam fitu Spartakiadën duke në 85-ën me Kastriotin, ka qenë trajner. Pasta kalova te Luke, se Luja me I vit, më të me ka qenë Biles Quni Safetit, 71-shat me ne. Morën Mandush Lakun, Bled në Albani, Spartakiad, që këto ishin gjithë 71-shat. Edhe fitum Spartakiadën. Ka qenë grupi lëzeqën, ka qenë grupi mirë. Ishte një ambient, ishte pasaj ishte një ambient, një edukat, që atë lloj gjoje... Se gjenë sot apo? Ja. Talër. Ja shtetit dhe mund t'a gjesh, pa këtu vështirë, për shumë unë rria, kur kisha servitje, se ne shkonim ju për servitje që të fusha madhe, ne shkonim të fusha aviacionit. Po unë vija dy orë për pare vetëm me ju pa juve, rria aty mas rjetës, pa ty, Arianin, Turlek Bello, që jem një gjunit fundë, kujtimet bukra. Kolo, sa vitë të bënë Itali? 33 vjetë. 33 vjetë, një jetë. Një jetë, kam shku aty, kam bo, nërmët vjetët I kam bo aty. Nërmët vjetës. 33 vjetë. Oke, okay, shumë mirë. Qunis, nuk është me futbolin, e? Ja, kam ideali I vajzë. E di që I ke, ti kesh me jetë, po përbisha gjithon për futbolin, po. Ka lujtë një 8 vjetë futbol, po valaj nuk ishte okay. Në faktë është muzikantë sëtë. Po ka gjithë rrugën e vetë, po. Shumë mirë. Më mirë, se nuk ishte dalë për shumë gjysë, do u losë me I gjithë ekip. Ashe pa mundi shkosh në Shqipëria të hysh direkt në futbol, e... po flasë, ke ka gjithë që je menager futboli, të paktin je nga, s'po thënë paret, po prej shumë vitesh. Po para me mund këtë qenë Rudi Vata, ma I menu në atere, Ne nuk po pojmë mes kush ka qenë I pari. Jo, do më thënë nga këto shqiptarë. Ti ke shumë vite, një dhe ke qenë aktiv në fakt. Qënë 2004. Qënë 2004, kështu, jemi 2024, I bje 20 vjetë. Kështu, jemi regull me pytet. Me thuj diçka, si fillove në Itali? Atere, unë kom lujtë në për këto kategorit, lujtë një 2 vjetë të brindisi, që I bitë të cëdyshi. Pasaj jam operu, ku kam qenë 21 vjeç dhe 22 vjeç, dy vite rjeshe më kam po herë një diskalën. Edhe aty më thanu që nuk jema për futbolin profesionist, mora veten një I vite gjusë mas operacioneve, edhe kom lujt një 10-15 vjet kategorit 4, 5, 6 italiane. Dhe më thanu që rrogat ishen shumë të mira për kohën. Dhe po mbarova këtë në 2001-shin, ikin Koperçano, kom bërë shkollën për trajner, mora bo UEFën, UEFën bë. 2001-shin. Kur kam bërë kursin aty Nero, ishin gjithë ato shokët e tjerë, po unë I thëja, nuk jam më për këtë punë. Unë kom dy kalamoj me zori komandoj, jo të komandoj 22 veta, se tjesë trajner. E pe pështirën, po. Ja, është nga ana psikologjike, është gjë shumë... E lodhshme është. Shumë e lodhshme. E lodhshme, është ka pjesë. Mjafton t'i shofësh trajnerët sot. Jo, Inzaghi fillo si trajner me flokë zeza, mas tre vjetë është I zbardhë. Jo, s'ke... Në tjetër ti... S'ke asë një normal fëtyrë, e këto. Ne Nordik, nga ne nga Suedia, nga Norvegjia, janë thoftë, ata e marim e qëtësi. Kurse këtu... Po pjesë tjetër, që mas Italia... Tu nga ana... Ata s'po jim të Shqipëria, se në Shqipëria. Gjitha. Dhe, I notë e kam qenë me I mikë shpije, shkote gjithmonë Kroacia I me pushime. E më thotë mu, kërë thotë, një nga to kamarierët që I shkojën të hoteli, ka ble hotelin. Mori nga dy qunat vishë, ka qunë Angli, si manager. Mu aty si ku mu nëz një poqë. Edhe
vi mor një javë pushime me mamin, vi këtu interesohemi që si funksionojë, edhe mor vesh që kishin na berin për, të më thonë, Shqipëri, nuk kishte menaxhera. Kush kishte bërë transferimet e lojtarëve, kishin tarë gjithë nga jashtë. Aty fillova, bona shkollën në Itali, pastaj dhash provimin, provimin e parë ngela, provimin e dytë mora, pse është me pik. Në Itali është me pik. Dhe në Itali është me pik, këtu është me. Dhe kur e kam pastaj kam fillu, do të thënë një ai vit e gjys kam rrit nga mrapa kombëtares. Okay, me njof lojtarët e me kuptu si funksionon kjo punë e gjitha dhe... Dhe më thonë stajji ose internship që i thonë, stajji, po thëmë eksperiencë e parë ka qenë t'i afru të komtarja, për të nejtë afrë komtarës, voluntarisht. Po, po. Voluntarisht, po, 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 jo, po, po. Jo i mërë nga përgjë. Arrita mi po ca sponsora, jo me beshmati, me këshu, me njojt e mija në Itali. Po, ke okay, ke kontribu, dhe më thonë, na... Me men, neshen kena lujtë me Hollandën, ishte Van Basten i trajnjerë. U rafëm 1-0 më duket, edhe atëri kom sjedh për të parë këto sponsorët veshmatje me kollare, me këmisha kombëtares. Më thuj që kushon transfert e jote parë? E para transfert në absolute ka qenë hykat e Mainzi. Me hykën? Vitin që kam transferu hykën, do me thonë unë mas 2 vite që u mesha me këtë punë, s'kisha transferu asil e ta. Kisha po një 2 arferime se si, jetë italiane, këshu po pa... Pastaj atë vit që kam me 2 qeshor kam shit ykën, me 15 qeshor kam shit Klot Durën të Komonja Nikozia, me një korik Hidin të Kalki Larnaka, Soda Andi Lilën nga Besa të Tirana, Shita Rustemin po të Alki Larnaka, do me thonë mund kënë bo për 3 munja, 7 transferime që do me thonë në jerë... Në kohën që kam qenë trajner, më e mënë Armandon, Sadikun edhe... Po, kam pas, pastaj Vajushin, Armando Sadikun... Atër Vajushin, kam qenë tajnë e tyrë, në atë kohë kemi pas që farë kontakte. Po, ku ka qenë... Kontakt kuptimin e... Ku ka qenë për bjazit të rejnjë... Për nivellet e për elemente që mund kejtë letarë, ma mëndë që kena folë edhe... Po, Sadiku ishte i futur të këti, në më nishte... Po, e kisha morë, kisha gati... Sadikun e kam parë manajgjim... Qi tek 19-ta ka qenë. Kanë qenë lojtarë shqiptar apo apo? Po, po, kam lëviz pasaj lojtar edhe italian çuna të ri. Po e di si është punën punën ton, neve un jetoj dhe punoj me i vend si Italia që ka shpik zanatin e menaxherlikut lojtar. Ti ke shqiptar. Me emrin Sokola Gjia që ato e lexojnë Sokolaksia, e ti thu që do më hapësh mu firmën ti, apo do hapësh ati që është menaxheri Pirlo, si gatuse, se gjitha nuk ke... Në vendin e tyre janë, se është shkurt shumë dhe thjeshtë. Edhe një nga duke që di më ardhë, me këta nivele që i kemi në ardhë dikush, që ndoshta nuk konsiderohet për shqiptartë. Po, a vash, a vash, do më thonë kom... Po, është i lirë të ashtë, të ashtë me sa e di unë, nuk është të thonë të kesh licenca, po jo? Jo, ashtë i qa kanë botani. E ka neqë në 2016-ën, a hoqin licencime, do më thonë... Që mund të apote shdo dhe me njerë ju. Pastaj, 2019-ën, e këthim prap mrapsh, punojnë vetëm licencime. Ndrojnë reguloren e agenteve të FIFA, si që e mine, e ndrojnë shdo 6 muaj. Sepse... Sepse... sidomos me punën që ka bërë Rajola. Okej. Okay. Do më thonë, a i ka qenë... ai që ka të rejtë vëmëndin shumë e njerës dhe kjusa nëtë, sepse merte nga 20 milion, 30 milion për shdo të rastin, edhe njerësit, edhe UEFA, edhe FIFA, janë tur, dhe me thënë... Që është kë? Që është kë? Doli si për neshë. Po bënë ma shumë kjoj lekse sa... Absolutisht, absolutisht. Po... Ose brazilianët. O brazilianët. Brazilianët janë banka. Po portugez, brazilianët, gjithë e zonë atje. Ke gjithë bota ka manager. Po tjetër. Aqë ma tepër edhe në Shqipëri, kole do të rego diçka, në Shqipëri, unë nga herë kom dash me vu, ato që nuk jam pjesë e FIFA-s, as UEFA-s, po abisha që njërë që nga hiqë, ose thunë, ku isha të nëjmerin telefon, të shumë të asilë filanin, të asilë, ma bisa të shumë, ku si ke mundësi, ku jeti, për qaj jeti e kupto. Dhe jem bëgjit pronarë të pronarëve, jem bëgjit pronarë të letarëve këtu. Këtu në kanë të që... Shdo person në Shqipëri,
po ta ke telefonin, e ka guximin, më thon, ta sjell brojen un sonte e ke brojen këtu për shemb. Edhe ti do sillesh me edukat mos ta ofendosh nga kush je ti. Po edhe po ja preve shkurt. Ta ka vuajë me te libri i verdh i armikut të tij kryesor që se ke pranuar ose gënjeshtër. Po me edukat gjithmonë nuk e si kam renduar, po ka bi që këtu është bo maratona e New Yorkut, hynë çdo njeri. Do të tregoj gjë. Tek është i listë internacionale që janë gjithë menaxherët ndamë shtet në shtet. Po. Kroacia nën kampion e botës. Hambar talentësh 28 licenca. Do më thënë 28 menaxher të FIFA-s të licencuar. Shqipëria 85-86. Përveç shëvullis e mora me trenjera. Po. Ti ke qenë me stadion, ti ke qenë Dibiazin. Si e kontaktove? Atëre, mund kontaktove Armando Duka, kam qenë duke ikte me mailin Arabi. Me taku. O, ti ke pasur me mailin, ne? Se arrove ti. Ja, metabolistën janë bi... Po mirë, 60-70, që këtë më thënë kanë lëbiste... Në kjo është punë e otët, parë ne po flasim. Shumë mirë dhe atë. Dhe më kontaktojmë të atë kërë se unë i kisha propozu para Ari Hanit, i kisha propozu Antonio Conten. Pa Antonio Conte ishte viti parë, viti dytë që ishte trajnerë. Edhe këto më thënë më federat, ja, më tha nuk ka eksperienca ne këni. Nejse. E pam gjithë karierë që boni Conte. Kur... Pamjate, nuk kur fal. Ja, ja, nuk. Okay. Dhe, më tha, do më thënë që i interesonin, unë në fakt, përveç dhe Bjazit i prezentova një 2-3 tjerë, erdhën në Milano, bom takimin e parë, mas ati takimi që i pa 2-3 u koncentrum të këtë De Bjazi, edhe De Bjazi ishte gati 2 vjetë e gjusë pas kuadrë. Me atë fillim ishe gjithë qje, pasaj kur e pa që ishim duke a bo kontratën, filloj duke thënë jo, po pres i ekip nga Spanja, ne këni, taktika vetë do me thënë për me rritë shmimin, rogën e gjitha, po në fund fare ja rritëm. Ja rritëm dhe të dy vjetëçari i parë, a i të 5 neshjet e para bëj një 11 pik. Të 5 neshjet e fundit bëj pik. E di, o me Slovenina me këta. Edhe, ju turën gjithë, do me thënë me hej, sepse në vënd 4 nga kishe gjithë në klasifikim, në grupë, në vënd 4 nga la. Unë aty insistova, aty mund të kem pas meritës, e insistova shumë, do me thënë që njevë grupin, ka rinovu komtarë, njepi një kohë e gjitha, dhe me thënë drejton, ja rritëm që rrimin me 10% rritje roge. Edhe ishte viti... I mori 10. 10%, jo, plus asaj, do të regoj një... Fakt. Jo, kam fjallë në rriti, i gu në Spanjë u këthy prapje, për 10% e mori, 10%. Edhe tek, kur i kena bo kontratën, unë i vej klauzol, gati 80% të rogës vjetore, mos i them shifra, po gati 80% të rogës vjetore, ja vuna si premio në rast kualifikimin evropian. Këto federatës e shofim, se mu, që është kjo? Me i thashën se kërdo kualifikojnë ju në Evropian. Ashtë dhe kur borë në kontratë me 600.000, 700.000, 900.000, sa do e bëj vetë, ta kërdo. U bo shqiptarët, e bravo. I fundi rru dheri nga ne nga... Po, ta jo, do e bëj vetë kontratë, në pas të jam njerë. Si e pritin fillim kur i thërë për Shqipërin? Kishte ide për Shqipërin? Jo, kjo ishte, do me thënë, ishte shumë i prekupum për gjuhën, ato më kuptojnë lojtarët e gjitha, do të tregoj një episod, ne firmosim federat, edhe shkojmë me pas stadiumin që marrë stafa në atë kohë, në atë stadiumin e vjetër. E më fushi që punëtori fushës si po prete me traktor barin, i tha italisht, mister va bene l'altezza, dhe me thonë në regullë. Punëtori. Kushta edhe ky fletë italisht, dhe këtu në Shqipëri edhe kush fshite rrugës, flasin italisht, për ne, edhe aty e pati qik më thjesht, dhe me thonë me komunikimin, edhe me këtët federatës fliste. Flasin, pjesën me madhe. A i thoshtë të flasë dhe anglisht? Kush? Gjani? Gjani ka shku në Angli, ka bo kurs nga to që i bëjnë gjithë trajnerët italian, për 20 ditë mësojnë anglishtën tjetë për qilë, thoi nga to kurse. Jo, shkoj mirë, a i besoj se pa i vu asë një këshu presje. Erdi pa për dëshmëri. Ka shumë sukseset më të mëdhejt karierës vetë. Pa. Edhe prej këtu
Dhe arriti në fund, sepse ai në atë moment nuk ishte se kishte Mercato në Itali. Kishte 3 vjetë që nuk e... Por arriti, shkoj në Spanjë, erdi, kapi Azerbajxhanin e... Përveç Dibiazit, ke bashku me një trajner tjetër? Atëherë kam asistu, do me thënë, pa qenë prezent me Panucin, kishte nevojt, sepse je... Panucin e kam njoftë kur i kam shit Vajushit te Livorno, edhe kishte trajner Livornës. A ishte trajner? Ma kërkoj si ndersë se Vajushi ishte te Kievo, në Serie A, kurse Livorno ishte në Serie B, edhe ishte i dashuru mas Vajushi, dhe aty hymë kofitet, do me thënë, njerës sportit, edhe kur i kishte ra kjo rasti që i kanë kontaktu direkt nga federata, tha mu ma shqipi që i kontratën gjithë, për nuk dola skenë. Kam asistu Rosin, trajnjerën e kombëtarës hungareze, kur ka qenë tek Budapest Honvéd. I kisha që Budapest Honvéd, një lojtarin ta që ke pas të uiste një, shi Marko, në mame? Po, Marko nga Durrësi, që unë ishë, po. Ati kisha që tek... Aty e njofta... Po, ai, o këtë do të Parizanin duke di. Po, pastaj, unë e managjova për periudën që ne kemi nga 2 vjetë në Hungari. Kori, unë të shikën këptu gjërës që njerëzit shkutën, bëjnë një marveshe, po, po. Marën kontrata ose, po them, lërqovë të marën kontrata. Êshtë e drejta lojtarve të bëtë. Lojtarve. Se ka nodhë. Ato emra që the e ti, nuk kërësi e ti gjithmonë me ta. Jo, jo, jo. I kam një gjuar që kanë manegjera tjere ta. Unë e jere, e them si batut, manegjosh 2 vjeti lojtarë të ashesës e Serie A, edhe me të lënë mas 2 vjetës, dhe me thënë biznesin të atë si manegjere ke bo. Me syrin të atë tregu shqiptarës të duket? Themi gjo, tregu shqiptarë, është i treg që ne ju e shifni vetë që 60-70% e lojtarëve që ne shesim na kthehen mbrapa. Dhe kjo për ne që jena të sektorit na e bë punën shumë vështirë, sepse unë po them edhe te rasti im, ku çova ju kënte Majci, harxhun gjithë ato lek, ju kam as 2 vjetësh përfundoi te Tirana. Iku tani Skuka, pagun gjithë ato lek, mas i vitu kështu të Partizani. Kena shumë lojtarë që sepse unë kam kuptu i gjo, direkt nga kampionati shqiptarë nuk mund t'ikësh e t'lush tek 7-8 kampionatet më elitare të Evropës, është gati e pa mundur. Një nga Serie A shqiptare edhe në Serie B italiane ka të vështirë, sepse gjoja parë, se po vim të ajo teknike që është sektor jot, yes. Ritmi, dhe Shqipri, intensiteti lojës... Shqipëria sektori gjithë, po, se vritën... Ja, unë nuk flasë për gjona... Unë, do e thënë, kom lutë futbolë... Kjo që thua ti është, nuk i kem pak përgatit, nuk janë gati, nuk janë gati, sepse... Nuk janë gati fizikisht, edhe nuk janë gati si do mos... Taktikisht. Edhe nga pa, tru... Pa, ma tjetër. Sepse shkojnë, e du të jenë titular, nuk e kanë atë thjeshtësin, që unë tani do vuj 6 muj i vit... Edukatin e për ulljes, edukatin e punës. Do vuj 6 muj i vit, por me arrit... Sepse i kam fut, kamet në fillim të ashtë të tregoj. Kurse, në anodhë shpesh, më ka anodhë mu me lojtarë që mas i viti që s'ka lujtë, do ikë, unë do këthe e mrapsh. Më ka anodhë me Vajushin, Vajushi, shkoj të Liteksi, dhe nuk e qova unë të Liteksi, e kisha qujim manager tjetër. Më kontakto mu, të du ty si manager. Okej, okay, thashu, shkoj po, e takoj. E kam pasin në ekipun. Po, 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 edhe, më thot mu, po do të më kthesh te Vllaznia, këtë du nga ty. I thashu, për që të duhet menagjeri, më këtu të Vllaznia, këtë u vetë, i thashu, që të ke nevoj për mu. Edhe baba vetë, aty ka qenë shumë i forë, sepse i foli, i ta ti do një gjërë. Dhe Armando mas 2 vjetës përfundojnë Serie A te Kievo, që ai se kishe menu në jërë. Të shisë është, si ka. E kalon futbolin. Ai pati një operacion gju, boni kroqat, dhe mas kroqatit, pati dhe i pizkim tjetër te kroqatit që kishe operu dhe... Dëmtua. Shumë i talentum, ishë shumë i talentum. Po do të dhe më thamë, po të ishte menë nga truri vogër, të ishte i ftohtë, ishte i mjeshtë, ishte. Unë e kam pas të ekipi, shpresa dhe më ka knajqë mënyra si lute. Janë ka ndryshu që i gjerat në për klubi shqiptara, po? Atere, është normali që klubet shqiptare, do me thënë, me ate që arriti Skënderbeu në Evropë, por ka shumë klube që janë nën atë rrugë, për shumë Partizani ka bërë shumë transferime, Laçi ka bërë transferime gjitha. Problemi
këtu në Shqipëri është një gjë që presidentët e klubeve, për mendimin tim, janë si biçim e rënsh, sepse në asnjë vend botës presidenti i klubit i nxjerr një lekët që blet klubin, po pastaj gjatë menaxhimit është sponsorat që hyn, drejta televizive, shitja e lojtarëve, shitja e biletave. Që këtu s'ekziston. Këtu nuk ekziston. Do të thonë këtu në fund fare presidentët do nxjerrin lekët nga xhepi. Duke nxjerrë lekët nga xhepi, janë gjithmonë më pak. Në jenë e shohim që stadiumi është bosh. Stadiumi është bosh sepse i ka ik ka humbi çik besimi tifozëve te ky kampionat. Por mbi të gjitha është sepse cualiteti lojtarëve, unë themi rast, më merdi i lojtar që lus në Super League, në zyrë, i bëna i pytje. Thash sa ke rogu? Tha mu 500.000 lek, 500 euro. 500 euro, në Itali okay. Tikë është në kategori 12, të amatorë të japin, për benzine, për këshu. Kurse këtu, lusë, ne të nko kemi dhe lojtar për shumë që mund të marrë 7.000, 8.000. Por, cualiteti është e çdo gjë, do të thonë mbas çmimit. Ti po patë lojtar që ja pagu 15, 20, 25.000 euro muajin, do ta mushi stadiumin, sepse jep cualitet, jep çdo gjë. Edhe këtu në Shqipëri, ta thash edhe një herë, që ti je president klubi, për mendimin tim je hero. Është sakrificës. Pastaj jam biznesmen, i si udhin lekët nga biznesi vet, i udhin lekët nga gjë tjetër, nuk më intereson, po do të thon, atë që shohun nga jashtë, lekë i hyn pak. Tani kam filluar çik me këto kur fito kampionatin që UEFA ka rriti çik këto premje që e kanë sigurt tre neshje në kupat e Evropës deri te Conference League, po u eliminove turma mas turni, dhe ajo e bë që fitojnë 30-40% të... Po sa ekipe kanë hithuj? Sa ekipe të hinë? Pjesa tjetër, në 10 ekipe superiore, s'po klasë për kandidatë e para. Se kandidatë e para një lloj afërsisht 2-3 klubi një lloj shpenzimi i kanë si pjesa më e madhe superiore. Po si i ligji i sponsorizimit të sporta, nuk ka shans në sevën botës. Unë vjetë të tullë legë të një herë për një koncert. Bra. Për të kënaq pjesën e gjithë vitit, është janë rrogat në fund muajit në gjithë dunë. Edhe nuk ka në s'ka qelluar ndonjëherë në një klub që një futbollist nuk ka luajtur mirë, thotë nuk e du rrogën. Nuk e du rrogën ose du largo. Do të them një rast. E do rrogën se zgjon. Çoi Leandro Fil Real do Filin tek Botoshani në Serie A Rumani. Edhe me i dark me presidentin, i them unë, çfarë të ardhur është këtë? Tha më unë nga xhepi nuk fusa si gjëm, them. Tha shumë si apur, tha. Unë marë 4 milion euro, tha, drejta televizive. Një 700 tjera i kishte nga federata. Botoshani skuadrë, do më thënë që sot është në vënd fundit, lufto për mos mera nga kategoria. A ti ti kushtote kampionati tek 5 milion e gjysë, 6 milion. Skuadra. A i tha, unë gjitha i nxjerë 6-1-2 lojtarë. Pa egzagjuru, tha, 400.000, 500.000. I qoj tek Kluzhi, ose jashtë, po edhe kampionatin rumun, ta 3-4-1-6-1-2, ta këto që më vinë, politika që i bojë, ta shkoj në Francë, në Serie C, marë ca Afrikanë që janë rritë aty, marë 5, në janari i heqë 3, marë këto 2, nga ato 2 një e 6, ta më verë. Të më thëmë, vit për vit, a i bote këtë gjohë. Por në fund fare, a i kishte 80% bugjetin e kishte të siguruar, po. Që ti duke mos pas buxhet, ti nuk mund të programosh. Unë po shoh i gjok këtu në Shqipëri, kam bërë llogari i dite duke pa 10 skuadra në Super League, janë 22 trajner deri më sot që janë, domethënë që janë xhiru. Themi gjë, përderisa në Shqipëri bëhen kurset e trajnerëve që japin UEFA Pro. Sa UEFA Pro ka Shqipëria? Më shumë se Londra. Jo, po them këtë. Po atëre, për shembull, në Itali ka qenë ligj. Ti e trajner, në qoftë ty të heqin para fillimit të kampionatit, ti ke drejt me kërku skuadër. Luajti neshën e parë të kampionatit, ti deri sa të filloj kampionati tjetër, letarët kanë me dy lëvizje. Lekët, letarët kanë me dy klube, e kanë që nëse të heq, nëse ke firmos me dy klube, ti të vjen oferta milionerësh, nuk shkon dot e tretë. Tret lëvizje. Italik tash është po formohet ky brezi shqiptar, sepse
vitet 90 kur kemi ikun dhe ti. Fëmijët e emigrantëve po rriten. Për fatin e mirë, një pjesë e madhe e tyre po kanë hyrë në shoh shumë emra koli. A ke kontakte me ta? Po. Atëre ta tha këto lloj lojtarë për shembull Aslani që ka rrit aty shumica e lojtarëve që janë protagonistë sot kampionat janë gjithë të ardhur. Domethënë nga ato që janë rrit në Itali, domethënë si u ka rrit Aslani është vetëm një sepse Hysaj, ok, po ka ardhur nga Vllaznia. Gjimshiti erdhi nga Zvicra, Berishë nga. Jo, po flas për Brezi i Ri. Dhe te Brezi i Ri ka disa, për shembull, ne kemi nja 4-5 lojtar. Po. Që lutë kontarja jon U17 U19, që në Itali, domethënë janë pa afrushëm se i kanë kap menaxherët që kanë menaxhu Pirlon e vëllezrit Inzaghi, Luca Toni, domethënë kanë marrë vetë mirë po. Po, kanë marrë senior menaxher. Një gjë është domethënë të menaxhosh lojtarët shqiptar është gjëja më e vështirë, ma merr mendja mu se sa në përvene tjera, sepse sidomos për ne shqiptarët ose edhe për lojtarët afrikanë, po nuk kam pas eksperiencë, po më kanë thonë, familjet, ti nuk manajzo vetëm lojtarën, ti do të manajzo 20 vjetë nga brazilianët ashtu janë, po. Ashtu është. Dhe kjo është gjë shumë e vështirë, sot ka fillu i mod që shumë prinder, s'po theme mund që lojtë me i prind, i thashë kushu du me taku, lu me i skuadrët madhe djali, e ka qunin 16 vjeqë. E tha nuk vit dot se me taku këtu, se benzina, se unë argjoj me i nejt nga mra pa qunit, e më duen lek, unë jam punëtor, me pak lafe, shko një tjetër se e kanë këtë si mod. Dove thonë, i thot, ajde firmos me mur, do t'jap kash në mund. Por i gjëti nuk e bërë. I lidhë rogën edhe babës. Edhe babës është d'akord. Në e dipse nuk e bëj gjëti, sepse ti me lojtarin bëj kontrat 24 mujorshë. Ma si 24 muaj që ati ti ka skadu kontrata, a i mund t'i keme manager tjetër, baba ka morë legët nga tu 24 muaj. Si klesh me shtë kjo biznes, ha? Ja, shumë. Sepse në gjdo biznes, ne, për shumë ti kur sheti makinë, o kur ble i shpi, je ti edhe ai që shet ose ble. Janë dy parte. Në futbol është presidenti që shet, presidenti që ble, lojtari që do i knaqet me rogën e vetë, dhe manageri me komision e vetë. Dhe me thënë, është një tradativ që dytjen 4 parte, do më thënë 4 pjesë. Knaqër dhe nuk është e thjeshtë ti bindesh 4 pjesë. Të këptoj shumë mirë. Koli, me fedatën shqiptare, me që jeton në Itali, apo nuk kanë dalë edhe, se dalë edhe menagjerë e tri, nuk është se, si që dalë lejtare, dalë edhe menagjerë e tri. Ke kontakte, po them, ke bashkëpunim me federatën? Ja, sepse ke pas, në 2007. Po, mirë. Ke pas, ke qenë. Unë, atëre, në momentin që unë kam fillu, unë i kam shërbyrë qik federatës edhe duke i sinjalizu lojtarët shqiptarë, sepse sot janë organizu... Unë pranej po them. Ja, sot janë organizu... Se në atë ko kishë një të një orë... Unë për shumë i dëgoja... Kishë një të një orë dhe edhe White Scouts kishë të dalë edhe këto. Ja. Tanina, federata ka kriju një sistem që shkojnë bëjnë këto për zgjedhjet në për 3-4 shtetet botës. Po, si bëhet seleksionimi? Sot në internet hy. Shofin. Çfarë do të lindesh? U15, shofin të U15 Juves, U15 Interit, U15 Milanit. Shofin klasifikimin. Marrën Serie A, shkojnë te Serie B. Gjithë e bëjnë gjithë në internet. Po, ku shofin emrin shqiptar? S'ka gjë të keqe me. Po, edhe me qen dikush që shkoj shef direkt neshe, është ndryshe ta shohësh. Do të thuash diçka po. Me që jetoj në Itali, edhe pjesë e madhe e kombëtarës tonë luajnë në Itali. Si e panë kombëtarën tonë? Atëre, kombëtarja jonë është surprizë për gjithë botën, për atë që u arrit. Edhe se me thënë drejtën, unë e kam thënë që para se të zgjidhin Silvinion, sepse ne një kombëtare me lojtar, duke pa ku luajnë, nuk po them që ti krahasoj me brezat, sepse krahasimi me brezat shumë i vështirë. Futbolli është gjithmonë zhvillim, me gjitha po, ka element, shumë gjëra që ka pas element, ka dhe shi. Por, ne kemi të 11 titularët e bazë, kemi 6-7 në Serie A. Po. 2 të La Liga,
një premier. Dhe më thënë, ku ka pas në Shqipëria? Jo, s'ka pas, kështë. Ne, maksimumin, kur erdi De Biasi, në Itali, ma e menun se e kam shoqëruar në fillim, ishte Bogdani, në qo se gaboj, asë njëri tjetër. Edhe Igli. Jo, Igli kishe marru, ku ka De Biasi, po Igli kalon me Otobaric. Du të temë, kurse sot, plus sajt, ne kena pas luksin me pas në sto Laslanin, Bajrami, që erdi Silvino dhe i futi. Tani, përsa i përket, se shumë vetëm bëjmë pytin, si do shkrim në Evropian. Atere, në Evropian... Ja se do të pysë edhe këto. Po thoja, i vlerësojnë edhe pse... Normale. I vlerësojnë. Po, du të mi gjo. Se fushë është e që ti nuk mund të sfumosh. Do thonë që osa të bëjmë mirë në Itali. Po thonë Gjimshiti, ose Aslani, ose Bajrami, që ose bëjmë mirë atje. Nuk është surprizë që bën mirë me kombëtarën. Kualifikimi është tjetër gjë. Normal. Po themi vlerësoj si letar në Itali. Po po. Por se nuk janë më të mirë të klubit. Ja, ja. Un po themi jo. Atëre kur flet do të them një episod drejtori sportiv i Kievos, ku lutet Bogdani, un kam shit me Mushain, i kam shit edhe 2-3 të rinë tjerë. Më tha mu ti së kolë jesi aji që para fabrikës Mercedesit vjen në shet Fiat Panda për dorë. Edhe prap në shet. Do me thonë, kualiteti lojtarve shqiptarë, unë po temi gjë, unë kam bën mbi 80 transferime ku 60 janë shqiptarë. Kisha shit 60 brazilian? Të kuptoj. Do kisha bleqyus në Shqipërisë. Të marrësh, sepse tjetër vlerë. Të qosh 60 lojtarë të kërë, kurse neve, nuk është me e ullë poshë, po të me thënë, kualiteti jonë nuk është kualitet, vetëm po të tëmë i shëfë, po të i shëfë është lujnë dy shqiptarë të sasonë. Edhe në Itali nuk gje shumë brazilianë, se Brazili është... Po që mu po shifësha i ditë klasifikimin, dje, mërëm darke, ti shife, Sasolo ka dy shqiptarë, vënd para fundit. Frozinoni ka një shqiptarë që i kanë mërë nga Gjermania, vënd 4 nga fundi. Leqe ka mërë Ramadanin, vënd 5 nga fundi. Vështirë gjesh skuadra, ku tjenë protagoniste përveç Ramanit vjetë të Knapoli. Pa. Dhe me thënë, është shumë e vështirë që lojtarë qiptarë të lujnë në për skuadra elite, sepse kjo është kualiteti jo. E shonë Italinë edhe Spajnë, suku nuk janë ato që kanë qenë. Normale. Në këte aspekti, menon, ne mund përfitojmë. Atëherë unë shumë veta këtu në Tiranë që kur flasë, pra, që se flasë 5 veta, 4 më thënë, po më, ne do i rafim, ne do kualifikojme. Edhe unë i themë që ne të kualifikojme me ata, ne duhet jena ditën tonë më të mirë, ato të jenë ditën më të keqë. Më të erë. Vetëm këshu ne mund të kualifikojme ata. Sepse, do themi gjë tjetër, kjo kombëtare, në krahasim me kombëtaren e De Biasit, nuk ka gjetë kur një ekip, shumë kombëtare De Biasit, fitoj me Portugalin 1-0 me Francën duket në një misore në Turqi misore, bori kaqe për ato faul. Neve në grupin ton siç është Italia dhe Franca momentin më jo të mirë, kështu është edhe Polonia, se Polonia ishte gigante para 70 vjetësh. Domethënë neve shansi jonë që i gjetëm dhe kontarja jonë akoma nuk ka për plas me i skuadrë, me gjithmen, edhe duke pa dhe neshet misore që të bëjnë, pa që kanë vënë me kilin që më duket i qik, një nivelli qik më minë nga kurse skuadrat e tjera, dhe me thënë, kjo kombëtare akoma nuk e ka pa një skuadrë me gjithmen si që duhet tikit ta shofësh me i neshet si funksionon. Me dika, me... Edhe kjo është surprizë, dhe me thënë, është diçka që okay. Po të thërë, për atë që mendojnë, është kjo gjë që neve duhet jena me t'japim 150%, ato t'japim 80% edhe mund... Me shi ju thuj, qa dali. Edhe unë ashtuja me thonë të drejten, notën pozitive kanë marrë kualifikimi është diçka, a ishë provimi tyre, të shi pa tjetër nuk është mangësht do të... Se pozitive, po nuk bitë me Spanjë, do bitë me Anglinë, do të me Gjermaninë. Në jemi rrisë që spikat një Italië, me thuj që kodë për kërëzitet. Që ti menon që kjo ka përshu lartë. Atere, Juvja tek skuadra 2 të ujë se te që ka një hasa
Por linor atje, rritur atje, ëh. Luhet me kombëtar në Itali së 19. Ky është një nga ato që unë mendoj që mund të ketë në gjë. Por thash, unë kam arrit me kaq vite eksperiencë, mos me u shpreh shumë për lojtarët e ri se do të themi shumë. Unë kam pas një anë ditësori, datlinja 91, luhet me kombëtarin unë 19 ka qenë shpëtim durë trajneri unë 19-ës tonë. Luhet e Milani, bëhet e servitje me ekipën e parë. Masi kalim moshe, dhe me thonë me lujt me trit, e qenë të grosetën serie B. E thë, duke më pësu të Milani, e lë thë pëse këtu do rdi, unë do luj. E pas... 5 vjetë të Milani, dhe një Itali është i gjë... Po kishe Fabio Hoxha, ma me Fabio, të Inter e kam pas të e kam marrë të shpresat. Në të kohë... Fabio Hoxha, kërë kam kontaktu unë, kërë kam kontaktu unë, ka thonë babë vetë jo, kam minë rajollu. Lema e tjeti, mos e përmen babën. Prindë burë po. Du të them që parit që të kapin ekipin ose, e parë dhe të regojnë... Ose ka bashi... Kushtim të atje, ose e leze për tjeri, si kam pas shansin për... E du të them që mu në Itali më kanë thë një gjë që nga skuadët e trimve, 2-3 dalin që bëjnë futbolista. Në gjithë botë, thënë, është. Tek primavera të Juves, janë 27, për do më thënë, janë 27 që kanë 27 manager gjithë. Nga ato 27, 2-3 bëjnë lojtarë, që mund lojtarë konsiderët edhe serjetësë. Lojtarët fillojnë me nëjnë... Po, andrët janë shumë të mëdhaja. Me eksperiencë që kanë pasur, lojtarët që kanë bërë më tepër rrugë, kanë qenë ato që prindit ishin më të distakum. Lërguar prej, dhe më hangi, e ka lanë të lërkujt. Në Itali, më ka thonë, futbolistë dhe ishte një vjeqë dhe tjenë jetima. Masë ishte një vjeqë dhe tjenë në babë. Koli, po shkem nga funi, kjo api zyrë menajimi në Tiranë. Masë shumë vitër, masë sa vitër? Dhe me thënë, unë me thënë drejten, kisha ide dhe me thënë me hapë zyrën Shqipëri, sepse me Nova, unë e kam ma para një vit e gjysë. A, u bëj vit e gjysë. Po, po. Dhe, duke mos e ndjek shumë kampionatin shqiptar, thasht, jemi rritë. Po, kur kam marrë, kam pak tu nivelin dhe me thënë, kam shku në Kosovë, Maqedoni, Maldzi. Këtu mund tjetë... Dhe me thënë që për merkatën time që i shofën, se unë lidhët i kom më Serie A në Italië. Ati, ati e rritë. Edhe kur i shef të lojtarët, në Kroaci nuk afrojsh dot për lojtarët. Se ato i kon... Njëllë, i kan marrë qysh, gjësh marrë. Në Serbi po ashtu. Dhe me thënë, Serbët janë, i morën që 10 vjeç, janë organizata strukturume nga gjitha anët ato që menagjën lojtarët. Dhe... Si afrojsh lojtarët. Jo. Dhe duke pa, unë edhe me identime dhe me thënë po ndryshon, po bëndi shka gjitha, por mi gjitha unë mendoj që në momentin që do kaloj ligji sponsorizimeve, do e shohë që shumë biznesmen, dëvërtet biznesmen, do bëhen... Do e shikojnë edhe futbolin. Sepse futboli në çdo vend botës është industria numër... një, numër 2, numër 3 në çdo vendit botës. Unë po të vetëm i gjë. Në Serie A në Itali nuk e nevojë me fut 1 euro nga xhepi. Ti bësh mirë punën, të avancojnë edhe 10 milion euro për çdo president që ka skuadrën. Lenti që i shesin tani fondeve amerikane që kanë ardhur shumë e gjitha. Po një president është budallik çështës klubit sepse po shumë po them një skuadër si Empoli, Empoli ja xho 12 milion euro për rrogat, maksimumi. Vetëm nga të drejtat e lizia me 25 milion, pa logarit shqitjet e lojtarve, 10 milion që shqitja Aslanin, të Inter, jetë gjitha. Dhe me thënë, të Empoli që është skuadrë që lu 2 vjetë në Serie A, shkon në Serie B, lu 2 vjetë në B, vjen në Serie A. Dhe me thënë, është... Këtu do arrijet, edhe qëllimi im që hapa zyrën, është edhe kjo, unë kam 20 vjetë eksperiencë gjitha. Kam qef, momentin e dur, marri klub, drejtoj klub, bëj diçka, do me thënë, po me njërës... Ke ambicje, ke ambicje. Dalë në pension. So, si fillim ke hapë ato zyrën? Po, zyrën e hapa, thjesht po, për me pas një... Nuk vjen njërë zyrën Shqipëri, kolo. Jo. kolo të akomit e... Te kafja, ti... Kam pritë nga dy prindë, e të përta shumë për të përshë të zyrën. Pa jo, ma ajde te kafja, qa zyrën. Kolo, ti duke fonë që rëzishë që prokoposhtë, do me bo biznes,
A i futi telefon shef, ja, ja, shef Instagramin Big Brother. Në Shqipëri. Mirë gojë, mos u mrzit, mos u dërzo. Mos u dërzo. Ngjeli çik kështu tash. Çe ha pa më kët. Po mama, shumë mirë shkoa atje, ve fotografi, shikoje video. Jo vet. Po mund ta bosh në zyrë, mund punosh apo s'ka ne gjë. Jo, jo, unë shkoj aty, në kompjuterin shoh nesje, do të vaje të rishpire. E po të thon njerëzit presin te kafja këtu. Po mboj qevi që janë në Shqipëri. Patjetër mi Italia është baza te Shqipër ty, po. Se cilin nga pak, se cilin pjesën e vetë, inshallah po bën gjërat më të mira për gjithë. Mund të thotë që ky vend, jo vetëm sektorin e sportit, por në gjitha sektoret ka nevojë për njerëzit që kanë qenë jashtë, kanë marrë eksperiencën, edukatën e gjitha. Po në ku do shkojmë ne qemi në vend, këtë vendit? Ne qemi në vendit, ku do shkojmë? Ja, do ti ke qenë në vendit. Po sa punë këtë? Jo, jo, duhet, domethënë me në mënyrën e dur mund të kontribuojnë. Gjithsesi si më bëhet qefi që edhe për punën që ke bë, jam shumë i kënaqur. Një dhe dyta shpresoj, vazhdosh po me kët ritëm edhe po me kët pasion se Shqipëria ka. Normal. Ja, po. Kemi pas fatin që punojmë edhe unë e ti në një rrugë që është sporti, sidomos futbolli, që është gjëja që njerëzit të ndërrojnë gjithë. Mirë është, nuk është keq. Ne kena qenë me fatë. Mirë është, unë sa në kohëm. Edhe unë. Unë i ka morë maksimumi. Edhe unë, do të unë. Okay, okay. Jo, të lekë. Mirë, të lekë, të gjë tjetë, të lekë, nuk ka kur fund. Kolo, ato dhe du t'esh i talon më arë. Kishe lind një 15 vjetë më vëndër i kishe morë lekë. Asë, jam i kom lind kohën e dur, Kolo. Kolo, të falenderoj shumë. Edhe unë gjithashtu. Mbarësi, gjithanej. Faleminderit.